Një lokal u sulmua me armë zjarri në plan të Lezhës mëngjesin e së shtunës pak minuta pasi përfundoi orarin dalim qarkullimit. Ndaj biznesit në pronësi të Gjovalin Prendit u qellua 3 herë me pistolet në pjesën e tij ballore. Në atë kohë lokali ishte i mbyllur ndaj nuk pati as të lënduar, por sulmi konsiderohet si një mesazh për pronarin. Ky i fundit në dëshminë e parë në polici, mësohet se ka deklaruar se nuk ka konflikte me askënd. Por Gjovalin Prendi rezulton të jetë xhaxha i Taulanda Aurel Prendit, të cilëve ju bë atentat me armë zjarri në shkurt të vitit 2014. Nga të shtënat me të vdekur Klodian Dreca dhe Taulant Prendi, si dhe u plagos vëllai i tij Aurel Prendi. Sulmi u shënua pranurës së Milotit, ndërsa ende edhe sot e kësaj dite mbetet ngjarje pas bardhur. Ndaj pavarësisht pretendimeve të Gjovalin Prendit, pista kryesore e hetimit për sulmin në lokal është përqendruar tek veprimtaria e djalit dhe nipëve të tij jashtë vendit. Kjo pistë u hetua edhe për atentatin e vitit 2014, por nuk dha asnjë rezultat për identifikimin e autorëve. Ekspertët kriminalistë kryen veprime në vendngjarje, por veç tri gëzhojave mësohet se nuk e gjetur shumë prova që mund të çojnë drejt autorit të sulmit. Puna vështirësohet edhe nga fakti se në zonë nuk ka kamera sigurie.